Bismillahirrahmanirrahim. Përmendet se dikush shkoi te një dijetar, edhe po i thot filani ka fol për ty kështu, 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 po ja përmend disa të këqija që i ka fol filani për këtë dijetarin. Dijetari ndëgjoi edhe qeshi në fund. Tha, mirë se vjen, oj sadaka, o sevap, pa u lodh fare, o sevap që vjen falas, o sevap pa më ik sinqeriteti, o sevap që s'ka hise në ta shejtani me mujt me ma marrë. E i tha ti, që po m'i bjerë fjalët e tija, dije që ai e ka lëshu një shigjetë në drejtim temin, ama qaq larg u konë sa s'ka mujt me ardhë, ti ma prune qat shigjetë dhe ma ngule në zemër. Pse nuk e leh shejtanin me gjetë nej person tjetër që ka me ma pru këtë, po erdhe ti. Ai që ban fjalë, t'i sjell ty, ka thonë filani kështu, ka thonë filani ashtu. I njëjti është që qat edhe ti nëse fol ka me ja çu atij tjetrit. Allahu i lartësuar në Kur'an ka thënë mjerë për ata të cilët bartin fjalë me bo fitne mes njerëzve. Mjerë për ata të cilët ngjesin fjalë, mjerë për ata të cilët shpifin fjalë, përqeshin përmes syrit, përmes gojës, përmes gjesteve, etj, etj, etj. Prej njerëzve më të ligë që e shkatërrojnë vetveten, janë ata të cilët e dinë vete se janë të mangët, e mundohen duke fol keq për ty, duke t'i pru lajmet e të tjerëve për ty, lajmet e këqija. Ata mendojnë se po ngritin veten. Në fakt, ata janë njerëz më të dobët, njerëzit më të këqij. Një ditë, njoni po ma sjell një fjalë të tjetrit. Edhe i thash, çka i thaje ti atij, kur ai t'i tha këto fjalë për mu, kurgja. Atëherë çfarë dobie ki që m'i sjell ti mu, pse nuk po më len të mendoj mirë për ta? Përderisa nuk po m'i thot mu, lem ta kom zemrën e shnosh, karshi atij vllau. Pse ti e lun rolin e, e postierit shejtan? Të flasësh keq për njerëzit, të shpifësh për ta, t'i përqeshësh, të bartësh fjalët prej anej kënej, është prej veprave më të dashura të shejtanit. Është për prej mëkateve të mëdhaja. Mjerë, ka thonë Allahu. Wail. E fjala wail ulemat edhe ka përkthim mjerë, por edhe ka kuptim një luginë në xhehenem për ata të cilët përqeshin tjerët, për ata që i barin fjalët nënçmuese te njëni tjetri. Jo vetëm kaq. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë nuk hyn në xhenet ai që bart fjalë. Pse bahesh kaq i lig? Pse nuk na lën të kemi energji pozitive? Lej tjerët të kenë energji pozitive. Mos i bar fjalët e, e këqija që i folin të tjerët për ta. Se në këtë formë ua prish humorin. Paramendo ti je në momentin më të mirë, vjen ai tjetri edhe thotë ka thënë filani kështu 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 kështu. Edhe ti e sheh që nuk ja vlen me marrë se është shpifje, rren, mashtrim, idiotësi, e vepër e lig ati, s'ja vlen me marrë me ta. Tash ti çka ki me bo këtij përballë, thu ja Rab, qysh ma prishi ditën me këto budallëqe? Pse njerëzit janë kaq të dobët? Pse njerëzit bijnë në pozita të tilla? Këtë normal, unë nuk mund ta kuptoj, por mbas leximit e shohim se atyne ju mungon burrnia, personaliteti. Ata ndjehen të mangut karshi teje, ma të dobët, ma të vegjël, edhe dojnë me u ngrit ose duke shpif për ty, ose duke t'i bart fjalët e të tjerëve te ti. Nëse nuk mundesh vllaut me i nimu, kur dikush flet keq për ta, ti me mbrojt, edhe ti e din që s'o qashtu ai muhabeti, nuk ki drejt me shujt, duhesh me mbrojt vllaun. E asesi mi ja prun fjalën e atij tjetrit, mi ja pru këtij. Qysh e bjen? Çfarë përfiton ky vllau kur edhe nuk është e vërtet, edhe s'ke mujt me mbrojt, edhe çka i bën dobi? A shef se kurrfar përfitimi nuk ka nga bartja e fjalëve. Përveç që i bën dëm atij që po i ban fjalët. Pra nëse ai ka fol atje, e ka një gjynah, ky që e ka bart e ka pru te ti, i ka dy gjynahe. Keni kujdes, mos ja falni sevapet njerëzve, tu nejt. Po këto e bëjnë vetëm ignorantët. Allahu na rujt prej tyne.